Dermatit seboreik në lëkurën e kokës, 3 hapa në 2 minuta, pastro, balanco, mbro. Përshëndetje dhe mirë se u ritakuam në bisedën javore të bukurisë. Sot po trajtojmë një shqetësim të zakonshëm, por shpesh të nënvlerësuar, dermatitin seboreik në lëkurën e kokës. Mund të shfaqet me kruajtje, zbokth dhe skuqje, ndonjëherë me irritim përgjatë vijës së flokëve, rreth veshëve ose te vetullat. S'ke pse ta durosh në heshtje, ka zgjidhje efektive. Rejuvileo Rejuvi, dyshja jote për dermatit seboreik dhe lëkurë të kokës me luspa. Çfarë janë Rejuvile Hair Shampoo Rejuvi Skin Care Formula? Për trajtimin e dermatitit seboreik, rekomandoj dy produkte shumë efektive. Rejuvile Hair Shampoo, shampo e synuar që pastron në thellësi, ndihmon në ribalancimin e sebumit të tepërt dhe mbështet kontrollin e majave të lidhura me zbokthin. Rejuvi Skin Care Formula, trajtim aktiv me HC eksfolion butë, largon luspat dhe nxit rinovimin qelizor në lëkurën e kokës. Përdorur së bashku, ndihmojnë të rikthehet balanca e lëkurës së kokës dhe të rritet rehatia si për lëkurën ashtu edhe për flokët. Si t'i përdorësh produktet? Fillo me shampo, laj flokët me Rejuvile Hair Shampoo. Masazho në lëkurën e kokës dhe lëre 2-3 minuta përpara se ta shpëlash. Më pas trajto, kur lëkura e kokës të jetë tharë, apliko Rejuvi Skin Care Formula me kursim vetëm në zonat e prekura PST. Përgjatë vijës së flokëve, pas veshëve ose direkt në lëkurën e kokës. Mos e shpëlaj, lëre të përthithet dhe të veproje. Këshill shtesë, nëse lëkura ndihet pak e irrituar pas aplikimit ose thjesht do pak freski, mbylle me një shtresë të lehtë Rejuvi H Skin Healing Gel 98 e aloe vera. Jep ndjesi të pastër e ftohëse, pa e ndyrosur apo rënduar flokun. Çfarë përmbajnë dhe si veprojnë? Veprimet kryesore të acideve frutore H në Rejuvile Hair Shampoo dhe Rejuvi Skin Care Formula. Ndihmojnë në kontrollin e zbokthit dhe disbalancës së majave. Eksfoliojnë butë dhe mbështesin rinovimin qelizor. Ndihmojnë dhe rregullohet sebumi i tepërt. Mbështesin një lëkurë të kokës më rezistente. Heqin qelizat e vdekura të lëkurës. Përmirësojnë depërtimin e përbërësve aktiv të dobishëm. Për kë është kjo rutinë? Kjo kombinim është ideal nëse ke dermatit seboreik ose zbokth në lëkurën e kokës ose rreth fytyrës. Lëkurë të kokës me luspa të irrituar ose të yndyrshme. Kruajtje të përsëritur dhe parehati. Zona problematike përgjatë vijës së flokëve dhe të vetullat që do t'i vësh nën kontroll. E përshtatshme si për gra ashtu edhe për burra, përdore si kurs i fokusuar ose sa herë të duhet. Jepi lëkurës së kokës të njëjtin kujdes si fytyrës. Lëkura e kokës është lëkurë dhe meriton të njëjtin kujdes të menduar si fytyra. Me Rejuvile Hair Shampoo dhe Rejuvi Skin Care Formula ke një rutinë efektive, të orientuar drejt rezultatit për dermatitin seboreik në shtëpi. Mbylle me një shtresë të lehtë Rejuvi H Skin Healing Gel, pasi formula të jetë përthithur për ndjesi të pastër dhe të freskët, pa yndyrë. Provoje vetë dhe lëri lëkurës së kokës të gjejë qetësi, balancë dhe rehati të re. Ndaje si u ndjeve në komente. Rejuvile o Rejuvi, dyshja jote për dermatit seboreik dhe lëkurë të kokës me luspa. Disponibile në sallonet e përzgjedhura Rejuvi dhe në Rejuvi Orldide Academy. Faleminderit për sot, shihemi në bisedën javore të bukurisë të radhës.